Gjendja shëndetësore 17 të infektuar dhe me ethetenilit perëndimor në vendin ton paraqitet stabil dhe po marrin trajtimin mjekësor, thot për Report TV Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Po ashtu mjekët e infektivit konfirmojnë për Report TV se në 24 orët e fundit nuk ka pasur asnjë rast të konfirmuar me këtë virus në QSU-t. Një ditë më parë Instituti i Shëndetit Publik konfirmoi për Report TV rikthimin e virusit të ethetenilit perëndimor pas 13 vitesh në Shqipëri. Konkretisht, sipas drejtoreshës së IShP-s, aktualisht 17 raste janë të infektuar me këtë virus, ndër të cilët 3 kanë humbur jetën të moshave mbi 62 vjeç. Ethetenilit është sëmundje zoonotike që qarkullon kryesisht te zogjtë dhe që prek sistemin nervor, por sëmundja kalon tek njerëzit nga pickimi i mushkonjave dhe nuk transmetohet nga njeriu tek njeriu. Zonat që janë të prekura aktualisht janë Fieri, Lushnjësi dhe Kurbini, por rastet dyshohet se kanë në Lesh, Shkodër dhe Berat. Virusi kalon lehtësisht tek të rinjtë, por të rrezikuar janë moshat mbi 50 vjeç me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, të cilat shfaqin komplikacione. Sipas mjekëve dhe specialistëve të IShP-s, virusi ethetenilit perëndimor në 80% të rasteve të prekurit nuk shfaqin simptoma, dhe vetëm 20% të tyre mund të paraqesin disa shenja, të cilat janë të ngjashme me shenjat e gripit ose mund të shfaqin pikat kuqe në lëkurë. Vetëm 1% e këtyre personave, dhe zakonisht personat që kanë sëmundje bashkëshoqëruese apo që janë mbi 60 vjeç, janë persona që mund të bëjnë prekje të sistemit nervor qendror. Shenjat sipas mjekëve janë të ngjashme me ato të gripit, si temperaturë, dhimbje të forta muskulare, dhimbje koke ose shenjë në lëkurë, dhe sipas bluzave të bardha, këto shenja klinike nuk duhet të neglizhohen nga qytetarët, nëse kalojnë 2 deri në 3 ditët e para. Kur shenjat klinike agravojnë deri me ndryshime të koshiencës, atëherë duhet me domosdoshmëri të paraqiten pranë mjekut të familjes. Është e nevojshme që çdo individ të marrë edhe vetë masat paraprake. Pra, në qoftë se rri gjatë mbrëmjes, kur këto mushkonja janë më aktive, apo herët në mëngjes, të përdori element apo pomada apo lëngje të cilat largojnë mushkonjat, apo të rinë me bluzat të lehta me mëngë të gjata. Kujtojmë që prej 2 javësh IShP po vijon me testimet në teren dhe i kërkon pushtetit vendor të bëjë dezinsektimin e zonave ku rriten mushkonjat dhe biznesit të pastrojnë mbetjet që gjenerojnë këto të fundit.